Në sheshin Nën Tereza u mbajt sot festivali fëmijëve si pjesë e projektit të Fan Zone në kuadrin e kampionatit evropian të futbollit. Ky festival, i organizuar nga Federata Shqiptare e Volebollit, u mbajt në prezencën e presidentit të Federatës Evropiane të Volebollit, Aleksandër Boroçiç. Ishin të pranishëm kryebashkiaku Arion Veliaj dhe personalitete më të larta të sportit në vend. Presidenti Federatës Evropiane të Volebollit Aleksandër Boroçiç u shpreh se kjo është vizita e tij e parë në Tiranë, duke konsideruar si një vizitë historike që do të shënojë daljen nga kriza e sportit të volebollit në Shqipëri. I'm very proud that they accepted to play. Jam shumë i gëzuar që do të nis këtë bashkëpunim me kolegët dhe institucionet e vendit tuaj, që të rinë shqiptar të jenë pjesë e familjes evropiane të volebollit. Ne kemi punuar shumë për 60 vjet me fëmijët, por sporti të rinjve në Ballkan ka probleme të mëdha. Ky bashkëpunim me kolegët shqiptar ka një rëndësi të madhe edhe për rritjen e prezencës së institucionit tonë në kontinentin evropian. Ky festival i fëmijëve është hapi i parë që po hidhet në zhvillimin e sporteve të rjetës në Shqipëri. Unë premtoj se do të punojmë shumë së bashku me kolegët për të nxjerrë volejbollin shqiptar nga kriza. Kryetari i bashkisë Arion Veliaj, pasi ka falendëruar presidentin e Federatës Evropiane të Volejbollit, u ka premtuar fëmijëve çeljen dhe frekuentimin e sa më shumë fushave të volejbollit. Veliaj me këtë rast i fton të rinjtë shqiptar të regjistrohen në skuadra sportive për të luftuar obezitetin, që është një problem shumë i madh sipas statistikave të fundit. Ne duam që i gjithë ky entuziazëm i krijuar nga kampionati evropian i futbollit të përkthehet në aksion konkret për qytetin e Tiranës. Ministria e Arsimit na thotë se 57% e fëmijëve ose janë obes ose janë bipesh. Dhe ka vetëm dy mundësi se si zgjidhet kjo. Një mundësi është të dorëzohemi, ne s'bëjmë asgjë, ose mundësia tjetër është që t'inkurajojmë një jetë aktive.